Kandidati për deputet i Partisë Aleanca Demokristiane Ndue Pietra ka vizituar këtë të diel vendlindjen e tij prej Kalin. Gjatë fjalës së tij Pietra tha se kërkon votën e atyre të cilët janë të zhgënjur nga premtimet boshe të gjitha forcave politike. Por mendoj që në minutën e fundit do bëjnë ndryshimin para kutis votimit. E tham këtë sepse ky vend është vendi që Prekali është një vend që kisha e fundit që është mëllë nga diktatura, ka qenë kisha Prekalit, dhe kisha parë që është hapë, është kënë përsëri kisha Prekalit. Pra, çdo gjë është minutën e fundit në momentin e fundit. Duke pas parasysh që votimet, pra tani me datë 25 qershor, i gjithë popli i qarkut Shkodrës, i cili do të votojnë, do të quhet gjyqtar i vetvetes, pra gjyqtar i cili aty ditë do bëjnë zgjidhjen e vet. Dhe i them vetëm një gjë, duhet të kenë parasysh fjalët e të madhes Nën Tereza, e cila thot për gjyqtarët: jepu sy, thot, që të shohin, jepu vesh të dëgjojnë, jepu mend, thot, që të gjykojnë. Dhe këto fjalë mendoj që çdo qytetar i qarkut Shkodrës t'i ketë në vesh në momentin e hedhjes votës. Tani unë kërkoj votat e personave që janë të zhgënjur 27 vjet nga PD-ja, PS-ja, LSI-ja, nga Greku, nga Çami, nga gjithë era. Kandidati mori mbështetjen e banorëve të zonës. Kroati Prekal është një fshat i papërzim me asnjë gjë, as të keqe, as hajni, as në bodalek. Nu Pietra me ditë se shkën Nu Pietra në parlament, për zotën të në të kishën 5.000 vota janë apu të nëset. Edhe, po kur se problemit? Më pas, kandidati Aleancës Demokristiane ka kaluar disa momente të këndshme në shoqërinë e banorëve të zonës turistike të Prekalit.